di që ju jetoni në Itali. Po. Prej sa vitesh? 15 po jesh. Po. Mos më shumë. Me kë jeton aty? Në Itali jetoj me burin. Kemi një shtëpi më vete. Mm-hmm. Edhe aty kam edhe vajzën e madhe me dy çuna dhe me burin. Edhe djalin me tre fëmijë e me nusën, po pak larg, ja 10 kilometra nga shtëpia jonë. E, do të doje 10 metra? E, gjithmonë në natë. Këtë do doje 10 metra afër, djalin apo vajzën? Dhe jo ardit, familjit nuk ndajen, janë si gishtat e duarve. Që këtë presësh dhe nuk të dhemë. Po sot kush të ka thritur? Po kjo ishe një si surprizë për mua, se nuk isha asë një, nuk më ka shkua ndo njërë në mëndje që unë të shikoj aty për basë. Je këngëtari preferuar i jimi. Faleminderit. Do të them diçka që e kam në zemër, me sinqeritet. Juve, në, kur këndoni, janë disa vargje që unë i kam në kokë kësë më dalin. Për shembull? Për shembull, jam një grua besimtare. Në mëngjes pi kafen me qumër, që e thonë kafe latte italian, edhe a Biblën dhe lexoj. Por nga që kam problem të rëndë shëndetësor, një ditë jam mirë, një ditë bie shumë poshtë, për tokë. Vërtet? Po. Edhe në mendje më shkojnë ca vargje të tuat, që thonë, kur ti jesh i mërzitur shumë, në rafsh të librave të kërkosh, atje i fsheur do t'jem, në ndonjë fjalë, andonjë shkronjë. Fjala atje jam fsheur, unë e lidh në besim, sepse dhe Zoti nuk shikohet, fshihet, por kur lexon, e shikon në shpirt. Të jep fort. Amen.